Jam këtu me Master K e pozicionuar tashmë sërish në bllokun e intervistave për të mësuar gjëra më interesante mbi këtë artist pjesëmarrës në Prizreni Music Fest. Përshëndetje Master K. Përshëndetje. Ti vjen në Prizreni Music Fest me një këngë shumë interesante, Stop Me. Kush nuk do që të ndalë ty dhe për çfarë? Për muzikë flasim gjithmonë dhe kështu që nuk ka arsye me mnalu kush pavarësisht se unë jam një tip se kënaj trap music është hard instrumental edhe kom mendu se me dhonë maksimumin edhe s'ka pse me mnalu kush. Këngën tënde kush e ka realizuar? Do të thënë në kontekstin, muzikën, gjitha këto dhe beat nëse është përfshirë në të. Tekstin e kom realizu une, për kujdes për mix master dhe instrumental beats është Gjeneri, producenti i studios Green Records. Ke bashkëpunuar ndonjëherë me ndonjë këngëtar? E kam fjalën domethënë për ato të rrymës tënde, sepse normalisht që janë më të përshtatshme këto gjëra. Po, kom bashkëpunu me këngëtar për shembull, jo të arritshëm, jo shumë të arritshëm, po kom bashkëpunu me këngëtar që ja kanë vlet me bashkëpunu. Nuk janë të afirmuar në tregun muzikor, por që në hapat e tyre, siç e edhe ti vetë domethënë. Janë shumë talenta. Janë të talentuar. Kjo nuk ka rëndësi, fakti domethënë që nuk, domethënë je i talentuar, por je i ri në tregun muzikor nuk ka rëndësi. Thjesht ka rëndësi që ta kesh pasion dhe ta bësh me dëshira të punë. Për sa i përket objektivave tu për të ardhmen, çfarë ke planifikuar ti për sjell në tregun muzikor? Nuk e di, ndonjë këngë të hyj domethënë me ritme sa më shpejta? Jo, kom planifikuar me të thonë drejtën shpejt një album edhe një videoklip mbrapa. Që ngelet surprizë apo? Surprizë ngelet. Peace. Okej, një përshëndetje për gjithë fansat ose më saktë për gjithë admiruesit që po ndjekin këto momente nëpërmjet televizionit Opinion dhe Tema. Përshëndes gjithë ato që kanë arrit deri këtu, përshëndes edhe stafin e Prizrenit Music Fest, përshëndes gjithë ato, përshëndes edhe producentin e Green Records. Okej, për gjithë juve që doni të votoni Master K, dërgoni mesazhin tuaj në PMF Vën Bosh, emrin Master K dhe mesazhin dërgojeni në 55 666.